Alo. Unë gjithmonë kam ëndërruar që të futesha në Big. Ja ku jam brenda sot. Faleminderit, o Zot. Alo. Alo! Po. Alo! Po. Është Ledioni aty, o bir. Jo, pse? Po pse më futi që brenda në fillim, o? Me kishte lënë edhe sa jashtë, sot të shkoja në protestën e PD-s, ore. Më fal, po kush jeni, mër zotëri? O si nuk më njeh, o vromë. Vrenozi jam, o pekorçe. Jo, më ma mori mendja, po jo, s'ka mundësi, luaj për vend. Po ti, a je në Big Brother? Ku lejon telefonat Big Brother? Po e ka marrë fshehurazi, o birazeri, dëgjono, që bëhet andi jashtë, o. Më shajnë do pak, o. A, më vjen keq që Vrenoz, nuk jap informacion, se më vjen mua zarfi zi pastaj. O, unë të fita kokën aty, ore, o, të aty gjithë, o, mizeri, o, çfarë të them, ej? O, Vrenoz, kujdes mikrofonin. O, ç'më bëri, o, ç'më bëri, o, gjalli Sali Berisha, o. O, Vrenoz, lutem, nuk të jap përgjigje për asgjë që ç'a do të pyesësh. Vazhdoj protestat, ore, më thuaj, ore, se kam ikur në një moment shumë të vështirë, ore, do nisi protestat edhe këtu, O? do nisi protestat, o, me vdek qytetarë, ore. Po aty pse? Ore, jam futur në dhomën e rrëfimit, po telefonoj nga këtu, ore, se nuk kam shumë minuta, më kupton apo jo? Po të shnem në dhomë të rrëfimit, ti të shkon në banjë ose në dhomë të rrëfimit të të shef vllai i madh. Ore, nuk jam futur këtu për të tallur ti me mua, ej! Jam 55 vjetur, nuk tallesh me mua, u lëpit kë! Maj me ç'do t'ju bëj, ore, ej! O, Vrenoz, po nuk po tallem me postu, unë po të them seriozisht tani, s'jam Juxhini që më thua kështu, jam Juli. Po nisë protestën, kam plasur armët kimike që Robino dish vdishe, mundë. Po që ka ndodhë, mër? Po ka lëshuar gazra, re. Kush jo, më? Po gazra, po bombë, bombë, na mbyti era dish vdishëm. A y bajames, a y bëjto. Po a nuk ruheni aty ju tani se jeni futur në Big Brother, duhet pak kujdes. Po ne u futëm për famë, jo për të thithur gazrat e këtyre, po këta s'janë banorë, këta janë bombla, ore, na i kulturi. Bylle, Vrenoz. Në metro, sini në metro, ore, ne agrëm gazin e Sandërllesit, o tani do hamë gazin e Bajamis, o. O Vrenoz, bylle se filloi të mbaj erë muhabeti, lëre Jo, tani. po na sjellin dhe gaz bardhi në brenda, dhe gaz, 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 ore, prit njërë, prit njërë, e di çfarë bëhet këtu brenda. Ha. Po letra bysës. O Vrenoz, të lutem e ti. O Vrenoz. Nuk e di kush mi ka mbaruar, ore, uj, nuk po gjej dot me dermanë, o bo bo bo. Po fle dot as gjumë, ore, gazrat na mbytën. Desh vdiqë, moje. O, po, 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 Vrenoz, baje gojën, të lutem. Se nuk... Ore, kjo është vetë vrasje televizive, ore, reality show me, e me erë ligjash, desh vdiqë, ore, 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 o, bo, bo. Mbaje gojën, të lutem. Mos e mbyll, o, Lediana! Po, më i mos më jep me fasuli, ore, se ta më hëngrin, o, bo, bo, që më gjithë. O, Vrenoz, Vrenoz, po flasim në radio, mor zotri. O, Birazet. Do dal, do dal, do dal, po jo me valixhe, ore. Por me maskë kundra gazi, më kupton apo jo çfarë do bëj, nuk e ke idenë, ore. Po mirë se vete ke fajin tani, se që kur hyre muhabet fasulje, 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 duroj tani, fasuly. Ata ju të TikTokut gjoni për mua, o të dali preferuar ju, e. E, po, po. Ma nisa një dron, ore, e. Si e do? Në Big Brother nuk lejojnë telefonat, po gazrat, nuk i kontrollon dot askush. Gazin, atë gazin, dy herë gazin, gazin, more vesh apo jo, gazin, gazin. Iko, ik, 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 me të mirë.